Mirëmëngjes Shqipëri. Sot kemi dalë të pyesim qytetarët nga se vjen lumturia në familje. Le të ndjekim përgjigjet e tyre. Nga dashuria. Duhet të kesh dashuri. Po s'pa të dashuri, me njëri tjetrin, qoftë me gruan, qoftë me fëmin, qoftë me edhe me shoqërin. Ajer edhe i lumtur. Qoftë se ke sherrë, do keq stresë, do keq gjëra pa kuptueshme. Po këto problematikat kryesisht, nga se vijnë? Po qik nga varfëria, në qik nga mos kuptimi, niveli i shkollës, niveli edukatës prindërore. Ju personalisht çfarë këshilla keni për gjithë gjithët e reja që sa po kanë filluar të krijojnë familje? Se si ata mund t'jenë të lumtur? Unë them kështu për sa mendim, ti bëjnë llogorit mirë, kur ti thot po atë djali. Sepse si që po nga dëgjojnë vesht e që po nga shojnë syt, nuk kam keq. Dhe ne, ti thot me mend kokët, jo me mend në therë dhe në pyllët. Ta që i fëmija dhe dëgjojnë bas asaj dhe do marim me. Si mund t'jenë dy bashkëshort të lumëtor? Duke dëgjojnë njëri tjetëri. Duke dëgjojnë njëri tjetëri? Pa tjetër. Ti thot kemi këta në plan, do t'a realizojnë. Qo se nuk vetë, mos vetë. Po tjetë në pranit njëri tjetit edhe, si të themon, të kenë kompakt. Pse sot kërësish kanë shumë probleme qiftet e reja? Që kanë probleme? Po, është edhe kjo që nuk do në të shkoje fjale tyre gjithmonë. Të bëhet kjo që themon. Njën kokë fort në përkjo? Kur nuk bjën dhe akort me kriot një farë distancimi ose në bajmëri nuk flasë, nuk ndikon, se mund, që se jam. Lumëturia në familje nga se varet? Nga dashuria. Nga mardhenjet që kanë grota me njëri tjetrin. Kërësisht të qiftet e reja, pse kanë zënka me njëri tjetrin, problematikat nga se vinë? Jo, linin edhe nga probleme ekonomike, nga kuton. Po njeri u duhet, me njeri u në vetë duhet kuptohet. Po së u kuptua, po s'ka ndjenjë, kuptan, dashurie, respekti, kuptan, midis brezave, midis bashkëshorte, midis fëmijëve dhe prindëve, etërë, vetëve t'i u linjës. Ke një këshill për gjithë familjet e reja që krijohen, se si ata mund t'jenë të lumtur? Ata, kur vendosim për të bashkuar me partnerin, duhet të studiojnë mirë, të njohin mirë, pasaj vendosin. Sinceriteti. Një është sinceriteti, tjetër? Harmonia në familje, pjeshe. Që probleme shkanë këto që grindën në familje me njëri tjetërin? Grinjështar janë, nuk majnë raportet drejta njëri me tjetërin. Vetëm gënjështra? Gënjështra. Në mërdhënë dhe të reciproke me njëri tjetërin, respekti, edhe natyrisht ana ekonomika, pasaj ka të vetën. Po zonjën si mëndonë? Të njëjtë mëndim, kam edhe nëna, edhe, po, ne, të rapushi, kur jam martuar unë, jam 12 fëmi. Unë isha nusja e parë, bëra 2 binjak, dhe unë dhe ishim 17 vetë në 4 roga. Nuk dëgjonim njëherë që të zieshim e të bënim. Suan koshim. Kishte një dashuri, një respekt për njëri tjetrin, dhe sa tashi, dhe aji që ke nxerë nga barku anën, nuk, të e mund, nuk e di. E kam një përhalën dhe problemet dhe stresit. Stresi me shumë. Ne nuk e njëshim stresin për para. Ishte shumë të qetë. Ishte vërtet. Shumë të qetë. 17 pra 4 roga. Nuk e këtë jonë. Po më thënë këto ankesat që sot nuk kemi kushtet ekonomike, dhe më thënë një thjesht justifikime. Kushtet ekonomike njëri u dhe i kryon. Dhe i kryon. Nuk mos jalem gjithje, pëse s'kemi, nuk rrjeto, do ikim. Nuk jam me të mendim. Jo, fare. Shqipëria është një vend që i pa krasu shumë. Unë mendoj se është nga respekti reciprok. Pasaj vjen dashuria, po të keshë respektin edhe dashurin e ke. Po varet nga shumë gjera tjera, për shumë edhe ana financiare ka të bëj shumë. Sa e në gjendje të përballosh jetën, si e përballon jetën.
sa e ka dhe faktor të tjerë. Dashuria për fëmijët, ata për neve, dhe shumë gjëra të tjera, do më thënë, në kuptimin e familjes. Po, çfarë janë ato që e prishin lumturinë e familje? Si të thëmë, më shumë lumturinë e familje e prishin në njërë kapricët. Të njërës palo së të tjetërës. Të pushtetit që kërkoni njëra rëmburi ose gruja, pa të këne është më të përburi, kërkon pushtetit më shumë. Këtë varet pasaj, se i thonë asaj pune, një mendim tim personal e kam, në shumicën e rasteve, jo në përgjësi, varet në kultura që i kanë njerëzit. Për shembull që ka shumë gra, për shembull që nuk e kanë kulturën e tyre, po kanë hecën në ekonomi. Këto kërkojnë shumë dhe i burrave. Burri në familje është shumë i përgjeshëm, se sa gruja për problemet financiare. Dhe kërkojnë më shumë, thonë jove? Po, kërkojnë më shumë, kërkojnë pushtet shumë. Kur kam pushtetin financiar. Dhe kjo sjellin edhe një lloj keq kuptimi ose grindje ose grindje ose tërheqje, edhe tërheqje, nuk është kurse burri për shkak ose gruaja kur shikon që nuk ja del dot me të drejtën me parime, tërheqet. Kjo nuk është pozitive. Nga dashuria. Kuptimi njëri me tjetrin. Po si mund të arrish mirë kuptimin? Do të jemi tolerant? Si do të cilimi me njërë gjithë? Sigurisht, e një që tolerant do t'jesh. A është e vështirë të arrijet lumëtërije në një familje? Po, është, duhet jenë të dy, këtë heci. Këto ishën dhe përgjigjet e qytetarëve se nga se vjen lumëtërija në familje.